peshën elektorale. Dijeni përfshirë tani? Po pa dyshim, do të thonë, po ja shpjegoj, po. Do të thonë, ka qenë pikrisht kjo alancë për ndryshime e cila ka dalë me propozimet konkrete. Nuk ka thënë as të lëm terenin Partisë Demokratike se është partia më dhe ajo di se çfarë bën. Kemi kërkuar disa gjëra. E para njëherë kemi kërkuar që të ketë një bashkim të Partisë Demokratike. Kemi komunikuar me kolegët Partisë Demokratike nga dy krahat për gjetur një kuptim të përbashkët, nuk e kemi ndal asnjëherë këtë lloj marrëdhënie. Kemi propozuar dhe në mënyrë konkrete se ç'duhet bërë. Kemi dalë me dy propozime, një propozim që është më i thjeshtë për të zgjedhur një kandidat opozitar nëpërmjet një testimi, ku asnjë forcë politike nuk thotë që unë nuk kam kandidat, po themi këta janë mundësia më e mirë për të konkurruar. Si është ky testim? Po flas sondazh qytetar, një sondazh qytetar, të cilat janë bërë në mënyrë vazhdueshme nga partitë politike, domthonë duke zgjedhur fasha të ndryshme, grupe ndryshme sociale etj etj që tekalojnë raportet e një partie politike dhe antarësisë një partie politike. Dhe pjesa tjetër pastaj kemi menduar është edhe primaret e hapura që kemi propozuar. Vetëm duhet jemi racional me veten tonë. Kemi bërë këtë diskutim me zotin Berisha, kemi folur me zotin Berisha të kësaj çështje, ka qenë i hapur për të vlerësuar dhe konsideruar propozimet që ne kemi pasur. Edhe ndoshta, meqense ata kanë marrë një angazhim për të bërë primaret, edhe pastaj për të bërë një sondazh, ka një pikë pyetje se e vlefshme do të ishte kjo nga pikpamja praktike për të unifikuar opozitën. Nga primaret që kërkon të bëj zoti Berisha. Ka një ndryshim sepse primaret që kërkon zoti Berisha është primaret që zhvillohen brenda Partisë Demokratike me anëtarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike. Primaret që unë mendoj janë të vlefshme në rast të unifikimit të opozitës është të kalon një parti politike. Pra, të jenë qytetarët ata të cilët don pa paragjykim votojnë për kandidatin që ata preferojnë më shumë për që ai favorit për kandiduar për kryetar bashkie. Dhe kjo ka disa pozitivitete, e para njëherë është një qasje më e drejtë për drejtë me të gjithë qytetarët pa paragjykim, krijon një sinergji më të madhe, një marrëdhënie elektorale paraprake, por krijon edhe një ekip gjithëpërfshirës të gjithë kandidatëve që nesër janë dhe ekipi drejtimit të fushatës, por dhe ekipi drejtimit të bashkisë. Pra fillon dhe nuk dilet vetëm me një figurë, por dilet me një grup.